Sa ka produkte që bëjnë edhe pre-order, më thënë... Që presin kur të vi furnizimi apo kur të që njerëzit të rinë, kur lançohet një lojë ose kur lançohet një lodër, në rastin konkret, një nga lodrat që po bën Nami në Europë, në Azi, që njerëzit bëjnë waiting list në 10 ditë para, e paguajnë, është një Labubu, është një... bravo. Dhe ajo është në waiting list, dhe më thënë, tani shumica e dyqaneve të lodrave, qoftë edhe në Shqipëri, qoftë edhe në Europë, janë vetë në waiting list dhe ka njerëz në waiting list për t'i blerë. Waiting list. Është e njëjta gjë, po në rastin e Labubut është okay, thënë ju thash, është diçka që dihet, kërkohet, mund të shitet në dyqan, mund të shitet kudo, krejt thjesht. Çështja është produktet e tjera, të cilët ne kemi fëmijën, kemi studiohet zhvillimi i fëmijës, studiohet koha që ka prindi me i kushtu, si do lozin... Si do integrohet familja bashkë me fëmijën, pra si do kaloj një kohë cilësore. Këtë ti s'mund ta kuptosh kur në online, po për gjërat që janë komerciale patjetër online. Ku është më e vështirë konkurenca, online apo në dyqane fizike? Sigurisht në online. Në online është më e vështirë. Tomi? Në online është. Në online është, sepse ti nga divani e shikon sa po eshet Klaudia me 550, sa po eshet Tomi me 500, po Tomi ka dhe free delivery, okej, po e prosim në Tomi kësa rade, Klaudia next time. Po, nga nga tjetër ka abuzim, nuk e di nëse është termi duhur, po, për shembull, konkurencë, po një kompani e re që do të hyrë në tregun online edhe abuzon pak me çmimet, edhe ndoshta shet nën kosto, apo si është kontrolli. Edhe qytetarët po bëhen vetëdijshëm, kam kuptuar ato armët e tyre, reviewt, recensionet, komentet, feedbacket e tjerat, dhe në momentin që ata kanë këto armët, dhe me këto armët luftojnë kompanitë jo të ndershme, sepse në momentin që ti sillesh jo mirë me një klient, ai të lë një review negative, qoftë në website-i jot, qoftë në Google Reviews, qoftë në Instagram, qoftë poston edhe një video të Instagrami vetë dhe tregon për eksperiencën jo të mirë të e-commerce jot. Dhe në një farë mënyre ne do të bëjmë pamundurin që asnjëri mos dali, qoftë edhe ta marrë atë produktin for free, po mos dali i palumtur nga e-commerce jon. E qartë. Po nga ana tjetër transporti falas sa ndikon blerjet online? Është faktor. Se duket si kufizim, po harrohet edhe rruga trafikut pastaj është faktor. Biles kur nisëm një nga këto e-commerce tha bordi po thoshte që ore ne do ta lëm transportin me lekë etj. Thashun tani ne kemi një kompetitor që po hyn treg dhe thotë që ne ta sjellim nga Kina dhe transporti falas. Tani si mund të bëjmë një kompeticion me dikë që thotë ta sjell nga Kina falas dhe ne s'po e çojmë nga Tirana në Astir falas. E qartë. Dhe sa më shumë të hapemi drejt EU-s, drejt tregjeve të reja, aq më e vështirë do bëhet edhe për bizneset e Shqipërisë të mbijetojnë treg. Sa i rëndon transporti një biznes online? Në kontekst afat gjatë nuk e rëndon, në kontekst afat shkurtër e rëndon. Sa i rëndësishëm është parkimi në dyqanet fizike, në Tiranë flas? Shumë i rëndësishëm. Si transporti falas e kjo. Gjën parkimin, mos andaj gjën dyqanin. E qartë, edhe besoj është goxha e vështirë. Është e vështirë. Ka zgjidhje, po prap është e vështirë, nuk mund të thuaj që s'është e vështirë, domethënë një nga problemet që ne kemi më të mëdha është kur saktojmë një point që duam të kemi një dyqan, gjithmonë mendojmë ku janë parkingjet, sa do na kushtojnë parkingjet e çdo gjë që klienti të jetë më rahat në momentin që vjen tek ne. Pra parkingu vërtet është një nga dëmet që kena, ndërsa për sa i përket postës, dhe thoja që nëse pyetja e parë ose e dytë ishte a keni dyqan fizik, pyetja e tretë është gjithmonë sa kushton posta ose kush e paguon postën. Në momentin që ti thua ke falas, 60% e ke shit. Por thjesht kjo puna postës se kanë shumë problem konsumatorë shqiptarë ta paguajnë duke sikur ka kosto shtesë. Dhe pastaj fillon e vëret mendën, mund ta gjejun këtë produktin ja 300 metra më larg dhe të kursej 200 lekë të postës ose 2 euro të postës, pra është natyrisht që posta duhet të jetë në një çmim sa më të ulët dhe sa më e zhvilluar. Bilesu mund të tregoj një rast. Këtu e ndoshta 12-13 vjet përpara, ka marrë në një bisedë, ka marrë vesh çmimet e postës në Kinë. Ishin